Mërzita shumë, tha nuk doja ta bëja, tha Iku, aq, aq, u mërzit iku. Po, unë, zemra, kur më ka thënë, pesë vajza, unë e pashë surrat dhe qeshja me lot. Po, po, po. Dhe ky më thoshe mua, a mi seriozisht e ke ti? Po. Ore, të betoj, po qesh me mikën tënde, i thoja, po, unë me atë fjalinë. Tip, tip. Kanë qenë vërtet karaktere të forta. Tani nuk kuptoj. Amberi dje. Kam një pyetje. Si zonja aty në mes. Ishte Amberi, e? Po patjetër. Ja bënte? Ola, e ke jo, trupin shumë të bukur. Jo, jo, kështu, kështu. Po. Dëgjo, kam një pyetje. Tani që Aldo nuk është më dhe nuk kemi skenarist. S'kemi strategji. Greda, çfarë bën? Është diku me diku në ambientet e shtëpisë është diku. Greda me kë dorë. Tani po ta them. Greda pra. do më thotë mua. Nubi është duke fjet. Ti nuk je. Sniçi është duke fjet akoma. Do merret me Danjën tani, do të t'japi bisedë. Jo, halli është çfarë po bën me Eglin. Ti nuk je përlotur, nuk je mërzitur me faktin që iku Aldo. Po. Ti krijon marrëdhënie sipërfaqësore. E, je femër absurde. Po. Këtë mund ta thoshte mendja e Viserlos, po jo e... Unë nuk e kam këtë gjënë. E kam thënë që po s'merrte natyrshëm nuk, nuk e bëj dot. I cannot fake it. Ajo është dhe logjika. Domethënë, kanë ikur njerëz, unë mendoj që është shumë i bukur, kaq ishte deri këtu, dhe po, ti, hop, Po. Ë, mendjen edhe thua, ose unë të paktën kështu mendoj, rrugëtimin jashtë do e kesh akoma më të bukur. Unë jam i sigurt që ata që kanë dalë, kushdo që ka dalë. Dhe unë kështu e mendoj, nuk kam nevojë të po. përlotem se nuk ka vdek njeri. Po, kur na shef neve që vazhdojmë jemi këtu dhe debatojmë, në fund të ditës thonë, ua shyqyr shpëtuam. A e mendoj gabim? Varet nga rasti, Ka një.